dhe me që atyre nuk u pengon, ku 99%, më them 100%, këndej vardarët janë Macedonas, mu mas paku mund të më pengon ndërtohet kishë. Ishalla tre kishë tjera le të ndërtojnë mes shkupit. Ishalla tre kishë tjera le të ndërtojnë mes shkupit. Ishalla tre kishë tjera le të ndërtojnë mes shkupit. За брзо време на калето се појавија и неколку министри. Тоа е шанса да се реши ова града. Тие се требало на време да ги запирате. Сега ние работиме да правиме.